Hello everyone and welcome back to our channel. In today's lesson, we're going to learn hobbies in Albanian. Learning hobby vocabulary is very useful because it helps you talk about your interests, ask others about theirs, and have everyday conversations in Albanian. For each hobby, I will first say the word in Albanian, then give you a couple of example sentences so you can see how it's used in real life. So let's begin. Our first hobby is leximi. Leximi means reading. For example, leximi është një nga hobet e mia të preferuara. Reading is one of my favorite hobbies. Leximi është një nga hobet e mia të preferuara. Another example, unë lexoj çdo mbrëmje para se të fle. I read every evening before I sleep. Unë lexoj çdo mbrëmje para se të fle. Let's look at another hobby. Shkrimi. Writing. Shkrimi. Për shembull, shkrimi më ndihmon të shpreh mendimet e mia. Writing helps me express my thoughts. Shkrimi më ndihmon të shpreh mendimet e mia. Ajo shkruan poezi në kohën e lirë. She writes poetry in her free time. Ajo shkruan poezi në kohën e lirë. So here we've used the verb shkruaj to write, from which we derive the noun shkrim, writing. Another hobby is dëgjimi I muzikës, listening to music. Dëgjimi I muzikës. Për shembull, dëgjimi I muzikës më relakson shumë. Listening to music relaxes me a lot. Dëgjimi I muzikës më relakson shumë. Unë dëgjoj muzikë çdo ditë gjatë udhëtimit për në punë. I listen to music every day during my commute. Or literally, I listen to music every day during my journey to work. Unë dëgjoj muzikë çdo ditë gjatë udhëtimit për në punë. Another hobby? Shikimi I filmave. Watching movies. Shikimi I filmave. Shikimi I filmave është një aktivitet shumë argëtues. Watching movies is a very fun activity. Shikimi I filmave është një aktivitet shumë argëtues. Ne shikojmë filma çdo fundjavë. We watch movies every weekend. Ne shikojmë filma çdo fundjavë. Let's look at another hobby in Albanian. Luajtja e sporteve. Playing or doing sports. We say playing sports. Për shembull, luajtja e sporteve është e mirë për shëndetin. Playing sports is good for health. Luajtja e sporteve është e mirë për shëndetin. Një shembull tjetër, another example, unë luaj futboll me miqtë e mi çdo të shtunë. I play football with my friends every Saturday. Unë luaj futboll me miqtë e mi çdo të shtunë. Here is just an example of the most common sport played in Albanian, football, so you can say I play football when describing your sports hobbies. Another hobby is gatimi, cooking. Gatimi. Për shembull, gatimi është një hobi shumë kreativ. Cooking is a very creative hobby. Gatimi është një hobi shumë kreativ. Më pëlqen të gatuaj ushqime tradicionale shqiptare. I like cooking traditional Albanian food. Më pëlqen të gatuaj ushqime tradicionale shqiptare. Moving on, we have udhëtimi, traveling, udhëtimi. Për shembull, udhëtimi më lejon të zbuloj kultura të reja. Traveling allows me to discover new cultures.
Udhëtimi më lejon të zbuloj kultura të reja. Another example. Ne udhëtojmë shpesh gjatë verës. We travel often during the summer. Probably you can say this to someone when you're having a muhabbet, a talk. You say, we travel often. If traveling is your hobby, we travel this much a year. You say, ne udhëtojmë shpesh gjatë verës. Another hobby would be fotografia. Photography. Fotografia. Për shembull, fotografia është një hobi shumë interesant. Photography is a very interesting hobby. This would be more like when someone expresses that photography is their hobby, and you reply, oh, photography is a very interesting hobby. Fotografia është një hobi shumë interesant. Një tjetër shembull, another example, unë bëj fotografi të natyrës dhe qyteteve. I take photos of nature and cities. Literally, I do photos, we say in Albanian. Unë bëj fotografi të natyrës dhe qyteteve. Moving on to another hobby, we have piktura. Painting. Piktura. Për shembull, piktura është një mënyrë e bukur për të shprehur artin. Painting is a beautiful way to express art. Piktura është një mënyrë e bukur për të shprehur artin. Another example where we use the verb would be ajo pikturon peisazhe dhe portrete. She paints landscapes and portraits. Ajo pikturon peisazhe dhe portrete. Another hobby in Albanian is kopshtaria, gardening. Kopshtaria comes from the word kopsht, which means garden. Për shembull, kopshtaria është një hobi shumë relaksues. Gardening is a very relaxing hobby. Kopshtaria është një hobi shumë relaksues. Një shembull tjetër, another example, gjyshi im kalon shumë kohë në kopsht. My grandfather spends a lot of time in the garden. Gjyshi im kalon shumë kohë në kopsht. Now we move on to a very common hobby in nowadays, which is videolojra, video games. We keep the pronunciation in the foreign language video, although it's video. Videolojra. Për shembull, videolojrat janë shumë popullore tek të rinjt. Video games are very popular among young people. Videolojrat janë shumë popullore tek të rinjt. Another example, unë luaj videolojra me miqtë e mi online. I play video games with my friends online. Unë luaj videolojra me miqtë e mi online. We keep online as it is because we've become so used to it. Another hobby in Albanian is kërcimi or vallëzimi, which means dancing. Kërcimi literally means jumping, but we use it for dancing. How we got to that, I have no idea. Probably should look it up. Vallëzimi is the traditional word for dancing. We use it for valle, which is a folkloric dance usually done at weddings. Kërcimi është një aktivitet shumë energjik. Dancing is a very energetic activity. Kërcimi është një aktivitet shumë energjik. Ajo vallëzon në festa dhe në evente familjare. She dances at parties and family events. Ajo vallëzon në festa dhe në evente familjare. And our last hobby for today, which is one of my hobbies, is mësimi I gjuhëve, learning languages. Mësimi I gjuhëve, literally the learning of the languages. Mësimi I gjuhëve të huaja është shumë I dobishëm. Learning foreign languages
is very useful. Mësimi I gjuhëve të huaja është shumë I dobishëm. Another example, which is true for each one of you watching this video, unë po mësoj shqip çdo ditë. I am learning Albanian every day. I hope you are. Unë po mësoj shqip çdo ditë. Great job! Now you know many hobbies in Albanian, and you've also seen how to use them in sentences. Try writing in the comments. Cili është hobi juaj I preferuar? What is your favorite hobby? If you have a hobby in mind that I did not mention, please write it in the comments and I'll be happy to translate it for you. Thank you for watching, and I'll see you in the next lesson.